Ardian Kozniku ka lindur me 27 tetor 1967 në Gjakov. Ai është një ish futbollist kroat i cili luajti si sulmues. Ai e filloi karrierën e tij në klubin futbollistik Vllaznimi nga Gjakova dhe më pas kaloi nga klubi futbollistik Prishtina. Give me freedom, give me fire. Ai ishte një anëtar i ekipit kombëtar kroat në vitet 1990, duke fituar 7 kupa ndërkombëtare dhe duke shënuar 2 gola. Ai bëri debutimin e tij ndërkombëtar në një ndeshje miqësore kundër Slovakisë në prill të vitit 1994 dhe gjithashtu bëri edhe 3 paraqitje në fushatën kualifikuese të Kroacisë për UEFA Euro 1996, duke shënuar 1 gol. Ai ishte anëtar i cili fitoi medalje bronzi me skuadrën e Kroacisë në vitin 1998 në FIFA World Cup. Kozniku ka shërbyer 2 vite si president i Federatës Kroate për Zhytje. Vajza ti Diana, e lindur me 1995, është një zhytëse e cila është radhitur e 11-ta në kërcim nga 1 metër në trampolin në kampionatin evropian për sportet ujore në 2010. Përshëndetje Gjakovore të mi. Mirë keqë sonte duke më bashkë me ju aty në salë, po duha të përshëndes për mes këtë video mesajë. E përshëndes këtë iniciativë të rinjë dhe Gjakovës me bashkëpunim e intelektual të Gjakovës. Dhe njëherët e përshëndes Ministrin e Diasporës, Zotin Ibrahim Akollin, kryetarin e Gjakovës, Zotin Mimoza Lila Pusari, dhe të gjithë të pranishmet në salë. Që të që sonë se më bazdojnë në sport, është një si edhe në bjerë i matë për mua dhe familje ti. Mua futbolu dhe gjithë më kam kërcuar, edhe pse lartë me lindjes, unë gjithë më një munduar që suksesi imi jam t'i ndaj me ju. Dhe një herit, kam pas fatin që përmes karrierës ime të promovoj me lindjen dhe popullin tim. Gjithsesi, duhet të theksoj se edhe vajza ime Diana është një sportiste e dalluar dhe e ranguar lartë listën evropiane në sport të ujore. Me këtë duhet të përcjell mesazh tek të gjithë rinjet që të mirren me sportet dhe puna e përpushtimit dhe dëshuria ndaj sportit gjithsesi duhet të sjellë sukses. Dhe së fundi, me lejoni që t'i uroj festat e funditit, paqë, shëndetë për të gjithë ju. Faleminderit.